Finalizohet me sukses certifikimi mbi 6 të rinjve pranë Bibliotekës së Korçës, kurse profesionale teknologjike të mundësuara nga Biblioteka e Korçës dhe nga Bashkia e Maliqit. Në Korçë, 80 të rinjë janë certifikuar në fushën e teknologjisë dhe inovacionit. Bota e teknologjisë është tashmë një mundësi punësimi, mjaft e mirë, dhe fal trajnimeve të mundësuara nga Bashkia e Maliqit dhe Korça Hub, të rinjtë janë më të përgatitur dhe më të aftë në tregun e punës online. Trajnimet janë zhvilluar pranë bibliotekës Thimi Mitko në Korçë. Sot pranë Korça Innovation Technology Hub u certifikuan me sukses rreth 80 student. Udhëtimi tyre pranë trajnimeve që ne ofrojmë te kjo qendër ka filluar në janar, në muajin janar dhe sot u finalizuar me shumë sukses. Thuajse të themi në 100% të grupeve, asnjë grup nuk na mbeti për të vazhduar në shtator, ose asnjë grup nuk dështoi për të lënë gjatë punës trajnime. Të gjithë të rinë duken mjaft entuziast, mjaft përgatitur për tregun e punës dhe mezi presin të marrin punët e tyre të para në tregun online dhe të fillojnë punën si freelancer në fushën e freelancers. Sot patëm diplomimin në 4 fusha bazë, dominon pa tjetër ashtu si që ka qënë edhe traditë e hershme marketingu digital dhe inteligenca marketuese për kompanitë e huaja. Web programming është një tjetër program që është rritur në maksimum me kërkesat që ka në tregun e punës. Kemi graphic design, gjithashtu një ndër profesionet e reja që sot po kërkohet dhe po pëlqejet mjaft shumë nga të rinjtë. Dhe pa tjetër që nuk mungon Python si një ndër gjuhët më të kërkuarat programimit, jo vetëm në rajonin ku ne jetojmë, por edhe në tregjet ndërkombëtare.